17 dhe i 18 më radh është Musa alayhi salam dhe vllavi i tij Haruni. Se Musa alayhi salam ka qenë pejgamber, por edhe vllavi i tij Haruni ka qenë pejgamber. Këta kanë qenë në një kohë. Të dytë kanë qenë me një kohë. Dhe Allahu azza wa jall e përmend Kur'an thot: "Walaqad atayna Musa al-kitaba wa ja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira." Na thot, ja kemi dhen librin Muses alayhi salam, ja kemi dhen librin ati dhe me të ja kemi dërgu edhe vëllavin e ti si ndihmëtar. Vëllavi i ti si ndihmëtar dhe kur të mësojna në herë pak ma gjatë historinë e Muses alayhi salam, keni me vërejtë se vëllavi që mas shumë ti që njef historie që ka desht vëllavin e ti, muna me thonë se është Musa alayhi salam që ka desht vëllavin e ti Harunin. Se qatë shumë e ka desht dhe është bo sebep Musa që Haruni mu bo pasaj pejgamber. Për ka thonë që është zët, ma jep mu vëllavin tim që të ndihman se vëllavi jem është ma orator, është ma din mi shprej fjallët ma mirë, është ma i mirë në të folë, se në ma jep edhe vëllavin tim ndihmetarë. Dhe mësë i vlave që ja ka ditë të mirë, ose që ka përfitu prej vlave të ti, nifet Haruni që ka përfitu prej Muses alayhi salam. Ndërsa këtu, te Musa edhe një gjë, po e thamë se Musa alayhi salam, si i 17 në radhitje, është pejgamberi i parë që i ka zbritur liber. Pejgamberi i parë që i ka zbritur liber që nifet. Në ajete dhe në hadithe. Për shkak se Allahu Azze wa Gjell edhe pejgamberve para Musojt ju ka dhonë fletushka. I ka dhonë Ibrahimit a.s. Për i ka dhonë edhe Musojt fletushka gjithashtë. I ka dhonë Ibrahimit a.s. I ka dhonë hadithin që khilaf në zinjir, i ka dhonë edhe Shithit, edhe pejgamberve të Idrizit, pejgamberve të tjerë, i ka dhonë fletushka. Vetëm se si liber është i pari që pejgamber që i ka dhonë është Musa alayhi salam që i ka dhonë Tevratin. Mos të ngatrona nëse ndonë rënditje mishku që shdohet, mos të ngatrona me thonë Zeburi është para Tevratit. Se Zeburi, e përmendin vazhdim tani inshallah, që ja ka zbrit Zoti, ja ka zbrit Davutit alayhi salam Zeburin, këto e ka zbrit pas Musojt. Pra mos parë është Tevrati, tani Zeburi, tani Injili, tani është Kur'ani konkluza e krejt librave të shpallura dhe të zbritura prej Zotit, dhe që i ka përmbledh krejt ato dhe që i ka bën ato libra të mëhershme të dërguara dhe ky Kur'ani është dërgues. Ndërsa Allahu Azza wa Jalla përmend në vend tjetër thotë Suratul Mu'minun thot thumma arsalna Musa wa akhahu Harun bi ayatina na e dërgotëm Musain edhe vllavin e tij Harunin me argumente mrekulli kemi dhënë aty edhe për mrekullitë e Musait kanë më fun inshallah gjatë wa sultanin mubin edhe argumente të qarta ju kemi dhënë këtyre dy pejgamberve. Thët ila Fir'auna wa mala'ihi fastakbaru wa kanu qauman 'alin. Edhe këta dy i dërgotëm tek Fir'auni, edhe grupi i tyne që njekshin Fir'aunin, i dërgotëm tek ata dy, dhe ata populli i Fir'aunit, ose pasuesit e Fir'aunit, e këndërshtoten dhe u tregoten mendje mëdhaj, për shkak se ishin prej mendje mëdhajve, ose këndërshtun se ishin prej mendje mëdhajve. Nga që kjo i puna jetë se për këta është gatë historiku, vetëm e ka dhu që Allahu i ka përmenë si pejgamber. Pra, Musa dhe Haruni janë pejgamberi i 17 dhe i 18 më radhë që nifën.